Të rinjtë e grupimit rinor universitar demokrat në Korçë kanë dalë sot me një deklarat drejtuar qeverisë shqiptare, duke i kërkuar rihapjen e dyerve të universitetit dhe vijimin e mësimit normalisht. Endri Mersinllari, kryetari i këtij grupimi, tha se rilindja është duke zhvlerësuar auditorët në universitete, çka është e patolerueshme dhe me pasoja për studentët. Si student e grupit rinor universitar demokrat, dënojmë rënd mënyrën e caktuar nga Ministria e Arsimit për zhvillimin e vitit akademik. Është i patolerueshëm zhvlerësimi i rilindjes që i bën auditorëve në universitete, një mënyrë totalisht që nuk respektohet. Nuk mund të quhet normalitet kjo mënyrë e programeve mësimore. Si të rinj demokrat, mbi të gjitha si student Universitetit Fan Stilian Noli, kërkojmë me çdo kusht rihapjen e dyerve të auditorëve dhe rikthimin në mësim. Qeveria e dështuar që nuk mbajti asnjë premtim prej protestës që u zhvillua prej 2 vitesh, ju detyroi studentëve të paktën rikthimin e normalitetit në procesin mësimor.